Atëherë, faktori keq menajimit është faktori më i rëndë dhe më i madhë që ka ndodhë në sektorin e energjisë elektrike. Ashtu si që dhe ju e në muajnë të torë, Kryministri Shqipërisë doli dhe tha që për vitin 2021 kemi krizë energjitike. Dhe në raportin përfundimtar të vitit 2021, mm -hmm. i cili i dërzot ku vendit nga enti regulatori e energjisë, raportohet që prodhimi vëndas i energjisë elektrike është 8.9 terawatë që ta përkthejmë më qartë këtë, konsumi i konsumatorve të, ose qytetarve shqiptarë dhe biznesit shqiptarë është i tëri është 5.4 terawatt. Do me thënë, nga nëndë 5.4 është shqitë 3.5 dhe në 4 terawatt energji nga mm -hmm. vendi unë me qmimet liberalizuar, me qmimet tregu. Po. Uh, Atëherë, për vitin 2021, nuk ka kris. Gjithashtu është anunquar dhe është shteti shqiptarë mori përsi i për me një kredi sovrane për tre, tre mujorin e fundit, të nëntor, në, torë, torë, në që të futet për të ndimuar kompanin operatori sistemi të shpërndarjes, së energjis, për të mundësuar funizimin e qytetarve shqiptarë dhe biznesit shqiptarë. Kjo energji, po të kapish bilancin energjitik, nuk është realizuar as i herë, sepse Shqipria pas ka qenë produs dhe gjithë energjia qëfar është blerë këtu, është produs prodhusi vëndas, mm -hmm. që do të thotë korporata elektronistike, hecet e vegjel dhe hecet tjera të cilat janë, jo hecet vegjel, janë hecet më dhaja, por e gjithë sasija energjis nga 5.5 që duhej për konsumatorit tarifor, është prodhuar dhe 3.5 me qmime të regu. Ta shikë, në këtë periudhë, në vitin 2021, keshi ka shqit 1.5 terawat, dhe osheja ka blerë pot njëdën sasi në treg, me qmime të regu dhe qëfar ka ndodhur? Qëfar në tregon e kjo, për të lecuar për publikon? Kjo tregon që është pas ka marrë një energji, ka blerë energji me 205 euro që minë 205 euro për vitin 2021. Bursa ungareza, mesatarë, Ungareze, aty ku referojni, qmimi mesatar vjetori bursës hungareze, është 83.84 83, euro. Dhe nga 205 në 84, ka një diferencë nga 319 milion sa ka blera mm -hmm. i në 2021, i bje një diferes në 190 milion euro që ka, që ka abuzim me qmimet e energjisë elektrike nga pjesa e operatorit sistemit të shpëndarës. Keshi, ka shqitur pot njëtë në kohë, ka shqitur energji në treg me qmimet liberalizohet, me sa e ka shqitur keshi. Këtë nuk e deklarojnë në raportin që ka ndorzuar në, në parlament. Në raportin është zyrtarë, <të> dhe keshi dhe nuk, e nuk, nuk e deklarojnë, sepse keshi ka shqitur me një qmim me satarë dikute 50-60 euro.